Bojkotimi i ndeshjes së javës së kaluar i ka kushtuar vllaznisë 3 pikë që komisioni i disiplinës ia ka dhënë sot Tomorrit. Veç 3 pikëve të humbura, shkodranët duhet të paguajnë edhe një gjop 500.000 lekshe, e cila shton në maksimumin e mundshëm kundër përgjigjen e federatës. Vazhdimi i bojkotimit të kampionatit do të kushtojë shumë shtrenjtë kuqe bluve, të cilët, nëse nuk luajnë të shtunën me Partizanin, do të zbresin automatikisht në kategorinë e dytë. Polemikat e Federatës së Futbollit me skuadrën e Vllaznisë vazhdojnë prej kohësh dhe duket se një zgjidhje përfundimtare do t'i japin organet e prokurorisë që kanë në dorë dosjen që nga fillimi i kësaj jave. Dhënia e fitores në tavolinë bëhet për herë të dytë në këtë kampionat, kur Teuta u shpall fituese në ndeshjen e Ballçit për fshir në akte dhune. Dorës së hekur të Komisionit të Disiplinës nuk i kanë shpëtuar edhe gjolçënuesi Peqinas Vladimir Gjoni dhe myzigjari Gjergjolli, të cilët nuk do të luajnë me skuadrat e tyre në 4 ndeshjet e ardhshme.